Ura e re e Bunës vjen të shfaq problemet të një pasnjëshme, e ndërtuar 4 vite më parë me një fond prej 7.2 milion dollar akorduar nga qeveria shqiptare dhe Banka Islamike për zhvillim vazhdon të dëmtohet. Fillimisht u dëmtua mekanizmi i hapjes së urës, duke sjell dëme të mëdha në funksionimin e pajisjeve të ndriçimit. Asfalti në një pjesë të urës ka nisur amortizimin, ndërsa aktualisht edhe tabelat elektronike kanë dalë jashtë funksionit. Ndërkohë, përballë kësaj situate, deri më sot askush nuk ka ndërhyrë për të dhënë zgjidhje kësaj pamje të papërshtatshme për një investim të tillë, e aq më shumë që është edhe imazhi i parë i mirë së ardhjes në qytetin e Shkodrës. Që nga ndërtimi, ky investim nuk ka përfituar asnjëri konstruksion. Amortizimi i përditshëm që po poson kjo urë do precipitojë në një shkatërrim të konsiderueshëm të këtij investimi të rëndësishëm për qytetin e Shkodrës, duke pasur parasysh që ajo shërben edhe si urë lisë për çdo udhëtar që i drejtohet Muriqanit si pikë tranzit e më pas në vendet e Evropës. Ndërkohë përballë këtij fakti, institucionet përgjegjëse qëndrojnë në heshtje, duke lejuar që problemi i krijuar të agravojë nëpërmasa edhe më të mëdha.